Këtë të djelë të katërt në kreshmërve, besimtarët ortodoks kremtojnë kujtimin në shumë nuancën e itit, autori librit Shkalla. A jetoj rrës shekullit të gjashtë, një pjesë të jetës e kaloj në shkretiren që gjendet në malin Sinan e Egjipt. Jetën ja dedikoj përëndis dhe përjetimit të besimit të krishterë. Me një formim të plot shpirtëror dhe teologjik, shkruajti librin që e titulloj Shkalla, ku flet për virtyte që duhet ketë një besimtar për të ngjitur drejt përëndis. Pika e parë dhe thelbësore e tij është pendimi. Pendimi është hapi i parë dhe fillestar i njohjes së njerëzit. Kështu, ai që pendohet të rizbulon dhe një gjendje shpirtërore, dobësi dhe pikat e forta, e më pas, pendimin e lidh me dashurinë që buron nga Perëndia. Pendimi dhe dashuria bashkohen në mënyrë të tillë që dashuria jep kuptim pendimit dhe pendimi jep zënafillën dashurisë. Shën Njohani i Shkallës tregoi se te njeriu gjenden të kundërtat, të cilat kanë dallim midis tyre. Se virtytet pozitive janë pjesë e natyrës së njeriu, ndërsa veset dhe të metat janë gjendje jo të natyrshme të tij. Dhe kështu, njeriu duhet të gjejë të natyrshme në cila gjendet brenda tij, që mund ta zbulojë dhe forcojë me hirin e Perëndisë. Pikërisht, këtë synon dhe kjo periudhë e kreshmëve dhe gjithë jeta e njeriu si krishter. Kisha i fton besimtarët e saj këtë periudhë të kreshmëve që kanë mbetur të largohen nga gjërat negative dhe të përpiqen të rriten shpirtërisht në shkallën e virtyteve, duke pasur si destinacion Pashkën e Madhe.